ditë e majtë e quajtur edhe dita e puntorve është dita që përkujton betejat historike dhe fitimet e bëra nga lëvizja puntore e vërejtur në shumë vende me 1 maj. Në vitin 1889, një federatë ndërkombëtare e grupeve socialiste dhe sindikatave caktoi 1 majin si ditë në mbështetje të puntorëve në përkujtim të trazirave të High Market në Chicago. Në Europë, 1 maj ishte historikisht i lidhur me festat rurale, por kuptimi original i ditës u zëvendësua gradualisht nga lidhja moderne me lëvizjen puntore. Bashkimin sovjetik, udhëhecit e përqafuan festën e re duke besuar se ajo do të inkurajonte puntorët në Evropë dhe shtetet e bashkuara të bashkohen kundër kapitalizmit. Kjo ditë u bë një festë rëndësishme në bashkimin sovjetik dhe në vendet e blokut lindor me parada të profilit të lartë. Me shpërbërjen e bashkimit sovjetik dhe rënjen e qeverive komuniste në Evropën lindore në fund të shekullit të 20, festimet e ditës së majit në atë rajon rënë në tërsi. Megjithatë, në dhjetra vende të botës, 1 maj është njohur si festë publike dhe vazhdon të festohet me pikniqe dhe festa, po ashtu duke shërbyer si rast për demonstrata në mbështetje të puntorëve.